Madje, Azeminja nuk pajtohet me faktin që vajzat sot dalin e shëtisin me djemtë, të cilët janë vetëm në lidhje, pa fejesë ose pa martesë. Ato pe din vetë, mirë, ba shumë duket bile. Mo do që edhe pa feju heq, e shkujnë që atje, rrine, vine, ato s'ma kona heq bile ashtu. Ku me di që ma mirë është me dit, kur të dish, del. E pa u feju, ty bes po ma merr menja, se di tash po din ma mirë, na s'dim kur gjo, ploj, ty be jo. Mashtruhen. Vallah edhe qikat, edhe djelt mashtruhen. E shuhen që aty se din çfarë familje kanë. Edhe shkojnë trup, kur shkojnë e shuhen të nej. Aty një herë kanë vetë. E pa vetë heq ajo s'din. Që aty veç e shen. E se di çfarë familje ka, çfarë shtëpie, çfarë. A o qashtu? Madje, ajo nuk pajtohet me veshjet që sot kanë bashkëmoshatarët e saj. Shuj, maj, po çka po mosh me mirë, po njajt. Jam plok, tash si që këtë në herë gjithë për muaj, me kule. Ja, s'kom vesh kur fëmijë ka. Dhe kur që më zdua. Që më zdua kur. Që ashtu, vallahi, tjetër u konë atëherë. Oh, tjetër, tjetër. Vonë me kalzua blet. E në fund, Azeminja ka një mesazh për të gjithë rininë dhe vajzat dhe djemtë. Vallahi po, mos u mashtroni, duhet me mësu, duhet me majt telefonin dorë. Ma mirë me mësu ose me majt telefonin. E zullum i bën kres edhe veti që i vesh rrin që aty, edhe ka dije ma mirë, i që ato mëso mas mirë t'jo. Mëso e kry fakultetin, shkon dikun, hin punë të mirë, si zuj vjen, blen kerr, enësh, mas mirë ti. Shu plaki kisha thonë, ha, mos i mashtroni, se s'ban, se gjynah, mashtruhet edhe ajo, e nuk ban. Pasha Zotin shu plak. Duhet me mashtru, duhet me mësu, duhet me punu, duhet me respektu, nonën, babën e krejt, krejt duhet. Edhe asaj duhet me bo zullum, një të merr të bjen shpi. E, vallahi, duhet me menu krejt pej vetit. Qashtu duhet. Pasha Zotin po isholla, veç në rend të mirë. E nu të harit. Veç në hajr isholla shkujnë. Pasha Zotin lutna. O, vallahi për veti lutna, për fëmijët mi edhe thom Allah rujt krejt janë të nonave. Isholla krejt Zoti i run edhe në hajr i qon krejt. Nu të harit, se ja përse qka s'po bohet bre.